Koordinatori politik Edmond Spao ishte në Pirë ku shpjegoi prioritetet e qeverisë së Lulzim Bashës për bujqësinë dhe përritjen ekonomike në tërësi të fshatit. Spao tha se për qeverinë e ardhshme ka rëndësi strategjike prodhimi bujqësor vendas dhe për këtë arsye kur të dalë ky prodhim, dogana do të mbyllen duke ju referuar rritjes së referencave. Spao konfirmoi sërish masat e tjera lehtësuese për fermerin, sikurse është ulja e çmimit të energjisë dhe karburantit. Në qeverisjen e PD-s në kohën që do të dalë prodhimi vendas, dogana do të mbyllen. Do të mbyllen kuptimin që do shtohen, do rritet referenca. Po subvencionojmë gjerësisht prodhimin bujqësor. 100 milion euro në vit, ka thënë Lulzim Basha, do të jap subvencione. Dhe përveç subvencioneve, 50 milion euro do të jenë për rrjetin në vit, për rrjetin e vaditjes, kullimit dhe mekanikën bujqësore, që të mund të modernizohet bujqësia dhe të bëhet e krahasueshme me atë të vendeve fqinj të cilët na konkurrojnë. Kemi energjinë elektrike. Ishte 74 lek kilovatori në 2013. Sot është 114 lek. Do ta kthejmë çmimin atje ku ishte në 2013. Lulzim Basha ka premtuar ditën e parë që do të jemi qeverisje, do të heq taksën e qarkullimit në mënyrë që çmimi i naftës të bjerë tek 1200 lek për litër. Duke shpjeguar politikat e tjera social-ekonomike të programit të Partisë Demokratike, kandidati Spao tha se rritja e pagave dhe pensioneve si dhe ndihma ekonomike do të jenë në fokus të mandatit të parë. Pagesat e prapambetura për kontributet e sigurimeve shoqërore për pensionet. Sa ishin kone Berishës? 17.000 lek në vit. Sa janë sot? 450.000 lek. Dhe ne do t'i ulim, do t'i kthejmë atje ku ishin. Familjet me të ardhura mujore 9.620.000 lek vjetra në muaj, tarifën e shkollës si në universitet, ashtu dhe në master do të paguaj shteti. Dhe me këtë premtim do të përfitojnë të gjitha familjet e fshatarve. Gjatë mandatit të arshëm qeveritar 25%, 25% pagat, 25% pensionet. Lulzim Basha premton që brënda 4 viteve të para, qeverisjes ta dyfishojnë ndihmën ekonomike.